Në Qafë të Pazarit, në dyqanin më ikonik të Qafës Pazarit ka një sekret. Do ja tregoj tani se kam me vete mikrofonin, por si sa interesante është. Mu në zemër të dyqanit është një pus 17 metra i thellë, shihni pusin, nga nxirret ujë, 17 metra i thellë, pusi me ujë akoma brenda. Si e zbulove? Si e? Mirë se të gjeta. Si e zbulove? Unë vendos këtë ul nivelin e dyshemesë. Se ti e kishe kaq dhe njerëzit të arrinin të kapin kokën. Edhe meqë bëshin punimet, përfitova nga bëshin punimet në restauruese, po. Restauruese. Ta ulje pak. Të ulja nivelin e dyshemesë. E dija që qe pusi, po nuk dinim eksakt vendin. S'e dinit a ishte këtu, jo, atje, apo atje. Po, e kam ditë që në 93, 94. Aty është dyqani i vjetër, e? Dyqani i vjetër dhe ka qenë lokal dhe nxirrej uji nga pusi që bëhej kafja. Edhe? Edhe doli pusi këtu. Kur më vajti kompresori bosh, u kujtova që është një pus. 17 metra është i thellë. 17 metra i thellë, e kemi matë në janë kolumbar polak që vinë dhe me ujë. Dhe me ujë. Ujë ka dhe në 10 metra. 10 metra ka ujë dhe pastaj 7 metra është pa ujë. E pa ujë. Do në maksimumi është 10 metra. Në zemër të Qafës Pazarit, dyqani më ikonik me pus brenda. Rrofsh e të mbarë. Faleminderit.